Rjeti Safe Journalists ka reaguar pas raportimeve se gazetar dhe punonjës të medias u ekspozuan ndaj përdorimit të forcës gjatë protestës në Tiranë më 24 janar 2026. Në një deklarat, organizata thekson se çdo sulm ndaj gazetarëve është një sulm ndaj demokracisë, interesit publik dhe të drejtave themelore të njerëzit. Sipas raportimeve, gazetarët u prekën nga përdorimi i sprajt dhe ujit me presion gjatë ushtrimit të detyrës së tyre. Safe Journalists kërkon nga policia e shtetit një reagim të menjëhershëm dhe transparent, duke sqaruar nëse është respektuar protokolli për sigurinë e gazetarëve dhe masat që do të merren për të parandaluar raste të ngjashme. Organizata gjithashtu i bën thirrje redaksive dhe drejtuesve mediatik të garantojnë sigurinë e stafit të tyre, duke përfshirë planifikim të sigurisë, pajisje mbrojtëse dhe menaxhim të rrezikut për mbulimin e protestave. Safe Journalists shprehu solidaritet me të gjithë gazetarët e prekur dhe njoftoi se do të informojë aktorët kombëtar dhe ndërkombëtar për këtë rast.